Shaintori i ditës. Më 24 të këtij muaji festojmë kujtimin e parafesës së lindjes së Zotit tonë Jezu Krisht, kujtimin e dëshmorëve Evgenia, vajza e Shën Filipit, prefekti Romës, Filipi baba i saj, Vasila, Protasi dhe Jakinthosi, të cilët u martirizuan në vitin 110-192. Kujtimin e dëshmorëve Akaiku, kujtimin e dëshmorëve Sosi dhe Theokli midis viteve 285-305, kujtimin e dëshmorëve Kastuli në vitin 308-324, kujtimin e ushënarit Vitimioni, kujtimin e ushënarit Afrodisi, kujtimin e ushënarit Antiokun nga lavrea e Shënsavës afër Jerusalemit në shekullin e 6-7 dhe kujtimin e ushënarit Nikola Ushtar në shekullin e 9. Me ndërmjetimet e shenëtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona. Amin. Shën Evgenia. Shën Evgenia jetoi në shekullin e 2 të 3 pas Krishtit, ishte e bija e Filipit, udhëheqësit të Aleksandrisë dhe Klaudias, që në vogli filloi të merrte njohuri në fusha të ndryshme dhe më vonë e interesuar filloi të studionte librat e shenjtë, sidomos ato të apostull Pavlit. Shpirti i saj u ndriçua nga besimi krishter dhe ajo filloi të lutej Perëndis, edhe pse prafshehu azil nga frika e prindërve. Babai i saj ishte i egër ndaj të krishterëve dhe ata nuk lejoheshin të jetonin brenda Aleksandrisë. Evgenia, duke dashur t'i njohë më nga afër këta të krishterë, iku nga shtëpia bashkë me dy shoqëruesit, Protasin dhe Aklithin. Ati ku shkoi ajo u njohë me episkopin Elenosin, çudibërës i cili e kuptoi pra dedikimin e saj ndaj Krishtit. Ai e lejohej atë të qëndronte në bashkësi edhe pse ishte vajzë, pasi gratë nuk lejoheshin. Kështu Evgenia ndenjë e veshur si djalë dhe u njohë me emrin Evgen. Ndërkohë që familja Evgenis ishte pikëlluar shumë nga largimi i saj dhe kishte dërguar njerëz ta kërkonin. Kur igumeni vllazëris Elenos vdiq në vitin e 3 të ardhjes së Evgenis, të gjithë donin që të ishte Evgeni, pra Evgenia, igumeni i ri dhe kështu u bë. Por identiteti i vërtet i saj u zbuluan nga smira e njerëzve që rrethonin. Një grua pra e cila u dashurua pas igumenit, pasi nuk e bëri dot për vete, e denoncoi tek mbreti Filip duke akuzuar për propozime të turshme. Atëherë Filipi i tha igumenit se nëse nuk pranonte akuzat, do të vrishteshin të 300 krishterët e vllazërisë. Atëherë Evgenia zbuloi se çfarë ishte me të vërtetë, duke u zhveshur gjerë në mes. Jati e njohu dhe u gëzua mjaft për gjetjen e vajzës dhe jo vetëm që si dënoi të krishterët, por bashkua edhe ai me to. Kjo i kushtoi fronin atij, por ai nuk e mori parasysh. Filipi shiti gjithë pasurinë e tij dhe gjysmën u shpërndau të varfërve, ndërsa gjysmën tjetër e përdori për të ndërtuar kishe dhe manastire. Pasi ai dërgoi shpirtin tek Perëndia, Evgenia me familje u zhvendos në Rom. Atje ajo zuri miqësi me Vasilën, e cila u bë më pas e krishterë. Pas ardhjes në front të perandorëve Valerian dhe Galinoi, filloi përndikja e egër ndaj të krishterëve. Vasilia u martirizuan nga kjo përndikje, ndërsa Shën Evgenia u arrestua. Ajo pësoi tortura mjaft të rënda, i lidhën gur në qafë për ta mbytur në lum, e futën në zjarr, e lanë pa ushqim, por Evgenia mbeti e paprekur sepse i ishte rrethuar nga hiri Perëndis. Atëherë, asaj ia pren kokën, kështu ajo dorëzoi shpirtin e saj tek Perëndia e lumtur.